Nuk e di nëse ti preferon më shumë portretet apo kompozimet e profesor Zajmit. Unë di që koleksionistët në fakt ndërojnë një vepër të ti. Unë kam ndeshur shumë njerëz që më kanë thënë për profesor Zajmin do jepnim gjithçka, por unë në fakt kam parë disa portrete të ti, edhe mi kanë ofruar. Disa prej tyre më janë dukur pak të rëndë, do më thënë, ndërsa në pejsaje, në kompozime, më duket më shumë liri. Po, është një njohës shumë i mirë plastikës. Mm-hmm. Kur them plastikës të materjes, pra do më thënë, mishi ka plastik në saj, dhe aji është një njohës jërë, sa më shumë mirë, dhe kjo është fal edhe studimit në akademin italiane, e cila investoi shumë në trajtimin e lëkurës mishit, e quajmë ne, dhe mënyrës sidomos vizatimit dhe njëkohësisht njohjen e materjes. Dhe ai e zotronte, ai luante me këto element dhe na bënte gjithë ne që qeshirin të argëtoheshim duke pa veprën e tij, po njëkohësisht edhe xheroxoheshim pasi ishte tej e vështirë madje dhe ta kopjojë, ndërkohë që ai ishte edhe njohës shumë i mirë, siç e thash, interieri për shembull, atë që ka një interier të vogël, ajo është një vepër e cila për herë na ka intriguar dhe na ka bërë që sikur dhe ne ta arrinim, madje edhe kopjonim, që një ditë shpresonim që të pikturonim si mjeshtër Zajmi. E vërtet, mirë, sa po prezentuam tablon e parë të dashur miq, që ne Xhumedin Zajmin, një kënaqësi e madhe që ne e kishim në program, po e shihoni tani në detaje këtë pejsazh të tij të zgjedhur me shumë kujdes, një pejsazh të viteve 60, ndër